Çdo medalje e juaja, të dashur kampionë, është dëshmi e talentit të jashtëzakonshëm dhe e punës suaj të pandalshme. Andaj më lejoni t'ju falënderoj të gjithëve për angazhimin tuaj të vazhdueshëm, për çdo stërvitje të hershme të mëngjesit që nuk keni munguar dhe për çdo garë ku keni ngritur flamurin e Kosovës dhe është dëgjuar himni i shtetit tonë me dinjitet. Faleminderit shumë! Gjatë viteve të fundit, së bashku kemi punuar që sporti të zhvillohet në sistem funksional dhe strukturë të qëndrueshme që mundëson zhvillim afatgjatë. Kemi rritur investimet kapitale dhe mbështetjen financiare, kemi forcuar kornizën ligjore dhe kemi zhvilluar programe konkrete që mbështesin sportistët, si dhe kemi vendosur standarde të qeverisjes së mirë brenda sektorit të sportit. Rruga që kemi nisur kërkon vazhdimësi dhe përkushtim edhe më të madh në vitet në vijim. Faleminderit shumë Komitetit Olimpik për këtë nder. Është me të vërtetë kënaqësi, sidomos me e pranu këtë çmim prej trajnerit tim Driton Kuka, i cili ka qenë edhe meritori i gjitha sukseseve të mia. Si sportiste gjithmonë kom mendu se sfidat më të mëdha janë humbjet, sakrificat, lëndimet, po nuk ka ka e vërtet, sfidë më e madhe qenka me përfundu karrierën. Pavarësisht që sporti të sfidon fizikisht, mentalisht, kjo ka qenë rruga që e kom zgjedh edhe rruga ku e kom njoft forcën time. Kulmi i karrierës tim, karrierës time ka me qenë medalja e artë olimpike, sepse në atë në atë garë kom arrit me me ngrit lart flamurin e Kosovës edhe me me pa krejt bota vendin tonë. Kështu që faleminderit gjithëve që keni qenë pjesë e rrugëtimit tim. Viti 2025 ka qenë një vit me rëndësi të veçantë për Komitetin Olimpik të Kosovës. Para së gjithash, dëshiroj të shpreh falënderimin tim të sinqert për besimin e delegatëve të cilët më rizgjodhën një mandat tjetër. Ky besim përfaqëson një përgjegjësi të madhe, morale dhe institucionale për të vazhduar punën dhe përkushtimin, integritetin dhe vizionin të qartë për të ardhmen e sportit tonë. Në qendër të veprimtarisë sonë gjatë këtij viti ka qenë sportisti. Përmes ndarjes së 90 bursave për sportistë dhe trajner me vlera mujore prej 150 deri 1300 dollar, Komiteti Olimpik i Kosovës ka dëshmuar se mbështetja konkrete është themel i misionit tonë. Këto bursa janë shprehje e respektit, besimit dhe vlerësimit për përpjekjen e përditshme të atyre që, me punë dhe sakrificë, e përfaqësojnë Kosovën në arenat më të mëdha botërore.